Përshëndetje. Kjo është një seri video që po marr. Ka gjatë shumë kohë me kriju, po shpresoj që dikujt të jem punë. Këtu do të falim se çka është një rjet. Sfoni për tipet e rjetave, si që janë LAN, MAN, PAN, client server, peer-to-peer, SAN. Pastaj kemi mediume transmetuese, si që janë twisted pair, koaksiale, fiber dhe radiovolt infrared. Do përmenim gjithashtu collision domain dhe broadcast domain, qka është njona, qka është tjetra, topologjitë e rjeta bus, star, ring, mesh, pastaj disa nga pajisjet e rjetës, si që janë repeater hub, bridge switch, router wireless, router, proxy server, firewall, DHCP server dhe DNS server. Pashtu do përmenim se i kena vendosë 2 nga 2, pastaj do shumë osi modelin detaje, TCP/IP modelin, disa nga protokollet kryesore, konvertimi në numra si bot, decimal, heksadecimal, binar. Do flasim për IP adresa, se qka është default gateway, routing, qka është subnetting, si bëhet subnetimi. Kemi një pyetje apo komunikojnë këta hosta që ka të bëjë me subnetim. Konfigurimi një access point, ose më mirë mundu me thonë shumë access pointve. Si kemi një 4 access pointa që i konfigurojmë. Do flasim paka shumë për IP version 6-in, disa vegla të rjetës që përdore për zirë në probleme për ndryshme në rjetë, edhe në fund do flasim troubleshooting. Besa i këtu e në gjërat elementare të rjetëa, shpesa i që ka një ndihmu, ka redë vazhdojnë me qka është një rjetë.